Ish presidenti i Afrikës së Jugut Nelson Mandela kaloi natën e dytë në spital ku është duke u trajtuar për një infeksion në mushkëri. Sipas mjekëve të spitalit, gjendja e tij vazhdon të konsiderohet e rëndë, por i qëndrueshëm. 94 vjeçari Mandela përjetoi një përkeqësim të bevë dhe u shtrua në një spital në kryeqytetin Pretoria në orët e para të së shtunës. Kjo është era e tretë gjatë 2013 që ai shtrohet në spital për probleme me mushkëritë. Me mira për krahas të Mandelës janë duke u lutur që njeriu që udhëheqi luftën kundër diskriminimit racor të jetë në gjendje të rikthehet edhe një herë në shëndet të plot. Nelson Mandela, fituesi i çmimit Nobel për paqen në vitin 1993, është presidenti i parë me ngjyrë i Afrikës së Jugut. Një simbol i luftës kundër apartheidit, Mandela vuajti 27 vite burgim përgjatë regjimit të mëparshëm për shkak të luftës së tij për të drejtat të barabarta ndaj pakicës së bardhë që drejtonte vendin. Pavarësisht statusit të tij si një hero kombëtar në Afrikën e Jugut, përballë përkeqësimit të gjendjes shëndetësore, Mandela është tërhequr nga jeta publike që prej vitit 2004.